şerbet. Çüş ben ankat muhabbet. Just imagine. Urna, për parsen, zemër, lidhe një 7 herë rrëdh belit, se belin e paske, ha, një përqek, el. Dhe jam bëhet, kjo po. Dhe që të diku më jenë. Pret, sa e i gërë? Dhe, dhe. Së është tira parë që po bëjë specat në gërë? Po, tip ka, së është tira parë, po. Jo, kom provu, herë më delëshë, mirë herë, që shto. Kjo është një specialitet i kuzhinës turke. Po. Quhet karni jarëk. Karni jarëk? Karni jarëk, po. Okej, e që shi bjen shqip karni jarëk? Me përkësysh shqip, si bjen bashkanë që më po i bjen si kur barku i premë. A i ki vetë nonën që ka hongër kur të ka maru që shtu? E ku më vetë më ka thonë drevza. Drevza. Do me thonë durata si drevë. Fërgohen domatët e zeza në fillim. Nonën tjetër pregaditet mishi, me qepë edhe me mëlmesa. E zemër, një gjë, dur t'i kitë lame. Po. Para tri jave i kitë lame, s'ka problem. Jo, e kom. Hajde tash, që të dorën që aty? Shtine. Po thua. Po, po thamë, shtine. I can feel my face when I'm with you.